Opa, tjetër. Ta mirë e një qmim shumë të bukur, unë duhet ta lejerin që të na pisë. Gjatë hapjes të kësaj ekspozite në muze, do të keni dhe një qmim. Unë duhet të di se kush është ky qmim, apo për çfarë do jepe dhe kush janë personat. Po, qmimet ne i kemi prezentuar disa muaj më parë, bashkë me Chris Binderin, organizatën e ti. Janë zjedhur 12 personaje, gjatë 6 meshkuj dhe 6 personaje femra, janë personaje shumë të njohur për gjithë, disa nga emrat janë Delina Fico, Ilsa Bëllauri, Glito Tozani, Fatos Lubonja, Mustafa Nano. Fatos Lubonja për shkrimin e ti, Arjan Çani, dhe gjithashtu Margarita Kristidi, pasi ne kemi histori shumë interesante me të. Ishte shumë bukur kjo histori. Këta personazhe nderohen për shkak se kanë treguar mbështetje. Kanë mbështetur gjithmonë, kanë folur hapur për çështjet e tyre. Është gjithmonë e vështirë dhe shumë persona që nuk janë pjesë të komunitetit stigmatizohen nëse flasin për këtë çështje. Më tregu pak historinë e zonjës Margaritës, ishte shumë bukur. Ka qenë shumë interesante pasi ne kur hapëm qendrën kishim shumë frikë. Si do sjellë lagja, si do na prisë lagja. Qendra është një vilë, është një shtëpi private në qendër të Tiranës. Dhe frika më e madhe ishte gjithmonë si do pritemi nga pjesa tjetër e komunitetit. Në fakti që pranë tyre tashmë vjen një grupim paraqitur gjithmonë. Dhe për katër lagjes, dhe me datë 14 shkurt, vitin e shkuar, zonja Margarita na dhuroi një kuti. Që është një pianiste e njohur dhe bashortja e zotit Milkani, po. Na dhuroi një kuti me çokolata, ku brenda kishte shkruar masa dashurisë, është dashurosh pafund, jeni djem dhe vajza shumë të veçantë. Dhe thënë drejtën, kur më thanë kolegët e mi Gjen, na kanë hedhur këto kutin, thasë, mos... E kishte hedhur nga balkoni e saj. Në borin tuaj. Në borin e shpis. Dhe kisha frikën fillim, thasë, mos na kanë hedhë ndë një gjë, kështë edhime qa ka që në mbushur kutia. Në momentin që më thanë Gjen, na ka shkruar këtë gjë, realisht gjithë, ishim, na mbushën sytë me lotë. Dhe vendosën të blenim një tuf me lule... Ja dërgua me delegacion. Dhe pasaj morën vesh që ajo i pranoj lule dhe pranoj se ajo e kishte hedhur çokoladën. Kemi krijuar një marrëdhënie shumë të mirë, shumë miqësore. E kuptoj, kështu që ajo do të nderohet me një çmim gjithashtu. Për hedhjen e batut. Po, okay, më pëlqen që keni sa ndryshime këtë vitin e fundit. Ju takuat dhe kryeministrin, ti dhe Kristi ishit në zyrën e kryeministrit vetëm pak ditë më parë, unë pashin lënë. Sigurisht ishte një takim shumë profesional, shumë i kpritës. Diskutuar rreth çështjeve të ndryshme për sa i përket komunitetit LGBT, politikave, sa e rëndësishme është që partia që drejton zoti kryeministër të vazhdojë punën e mirë që ka bërë deri më sot. Më së fundi faktikisht u aprovua dhe ligji për hate crime, një amendim për krime të urrejtjes, si themi në shqipt. Që ta kenë kujdes ata që kanë ndërmend se bën krime urrejtjes. Dhe diçka interesante është dhe krime dhe ofendimet që bëhen në rrjetet online, dhe me këtë kemi një problem shumë të madh, sidomos në portalet e mediave online. Duke u bazuar në këtë ligj tashmë çdo koment, personat që drejtojnë këto portale të mediave online duhet të tregojnë shumë të kujdesshëm pasi ka dënim deri në 2 vjet burg nëse nuk marrin masa për ndërprerjen e ofendimeve të ndryshme që bën në këto portale. Okay. Mund të them që ka zhvillime shumë interesante. Me kryeministrin gjithashtu. Jemi vendi i parë besoj në Ballkan që jemi është realisht këto ndryshime në legjislacion apo një ndër vendet më të zhvilluara. Po. Por që ky realitet duhet parë se si do shkojnë në implementim, është gjithmonë ndryshe. Gjithashtu ndryshojnë për komunitetin në Tiranë, megjithatë e di që në rrethe është akoma vështirë. Në rrethe është shumë vështirë akoma. Është një realitet komplet. Të paktën kemi një ligj, pra Filimin. Sot e ke një bastë një për një ankim ose. Si sot në Ardoga, po të hedhësh hapat e duke ecur. Ju më thatë dhe një fakt të shparë, se unë një pyeta. Në njëherë përplaseni dhe me ca ministra, zëvendësministra, që lëshojnë ca deklarata, vështira, e kujtim se qëfarë. Po, në listat e deputetve të ardhshëm, ka persona gay që ne nuk i njohim që janë?
të them drejtën, nuk është detyra ime të bëj outing askujt. Ja, asnjëherë. Nuk kam bënë ndonjë proces verbal për personat që janë gay ose jo gay. Por sigurisht ka, sigurisht ka. Në çdo profesion tjetër ka, ka dhënë politikë. Po të padeklaruar. Të padeklaruar. Sa duket po. Që ka shumë homofobe di me siguri dhe këtë e kemi me prova. Po, sigurisht, sigurisht. Dhe kjo ishte një nga pagënajsit tona pasi dje pam që në listën e deputetëve të PD-s është riemëruar zoti Ekrem Spahiu. Besoj ju e dinit tër deklaratën që bëri vjet, një deklaratë që bëri që sharak në sytë të gjithë botës, dhe realisht Shqipëria mori kritika në raportin e BE-s, progres raporti për vitin. Megjithatë do të ketë rastin edhe në 4 vitet e ardhshme që ta bëj këtë ndoshta. Të vjen keq deri diku sepse personave si Ekrem Spahiu nuk i thua dot as politikan, janë më shumë personazhe donkishoteske që përpiqen të kthejnë rrotën e historisë pas. Duke qenë se në programin e partisë politike të ti, mund të gjeni që homoseksualiteti duhet kriminalizuar, ndërkohë që dhe vendet e botës tret po e dekriminalizojnë homoseksualitetin. Do shpresojnë mos fitojë atëra. Por ai jo. Ai jo. Po është i sigurt në listë dhe do të jetë deputet. Jo, do jetë sigurt këtë vit që të gjithë personat LGBT do votojnë me shumë kujdes. Edhe nisur, pra kjo ka edhe një element politik nga pas. Sigurisht, duhet kuptojnë politikanët tonë nëse janë vërtet zgjuar që ne votojmë. Dakor. Pash aksionin që kishit bërë mbrëm, disa parrulla që janë në rrugë që thonë që LGBT baraz votues. Për ndërgjegjësuar politikanët që ti je pjesë e komunitetit LGBT, domosdoshmërisht je pasaj edhe një votues, pra keni parasysh dhe ne. Po, kjo është ideja, po? Ky është qëllimi. Ne kemi nisur këtë nismën që e quajmë mendo politikisht për të bërë jo vetëm politikanët të kuptojnë që ne kemi pushtetin e votës. Por gjithashtu dhe komunitetin për ta ndërgjegjësuar më mirë që jo ne mund të bëjmë diçka për veten tonë dhe ne duhet ndryshojmë politikat e këtij vendi për sa i përket personave LGBT. Por Shqipëria po ndryshon për mirë në sensin e pranimit të fëmijëve, të rinjve, të gjithë njerëzve. Po, si profesor, në fund fundit nuk është vetëm një çështje që e personave LGBT, pra të pranosh një minoritet. Nëse të pranosh një minoritet si persona LGBT, edhe një shenjë që pranosh diversitetin, edhe minoritetet të tjera, ka shumë, nuk ka vetëm LGBT, ka rom, ka shumë. Minoritet etnik, mund jetë minoritet ishtë burgosur, rom, nuk ka një hierarki të drejta, është gabimi i debatit këtu dhe në është që mendojë gjithmonë. Ne në qofë se flasim për drejtat e komunitetit LGBT, nuk themi që duhet jenë vetëm këto parsore, për ne të gjithë drejtat e njeriu të jenë parsore, si të drejtat e komunitetit rom, të drejtat e grave dhe të drejtat e minoritetet tjera. Këtë mesazh, për fat keq, nuk e kuptojnë politikanë, po duhet fillojnë ta kuptojnë. Unë shpresoj se po. Do të kthehemi që ishit këtu me ne. Sërish miqdashur në klubin e mëngjesit, ishte Jenny Karaj këtu bashkë me Vincent Witt, dy persona aktivist nga komuniteti LGBT. Punë të mbar, muzeu. Faleminderit. Ekspozita është data 13 deri në 26 maj në Muzeun Kombëtar në Kryeqytet.